Fatin tragik të Sabrina Bengaj të kanë pasur edhe 5 gratë të tjera për gjatë 8 muajve të parë të vitit 2021. Dhuna problemet ekonomike dhe vrasjet për nderë kanë tronditur vendin, nga veriu në jug edhe në 5 rastet të tjera, kur burrat kanë ekzekutuar gratë të tjera. Sërish organet e drejtësis dështuan të mbrojnë familjen. Demokrat Medina, 29 vjeqë, goditi për vdekje 31 herë me thik gruan e ti, Irvana Hyka, 28 vjeqë, Ereja ishte 6 jafëshe 7 zënë. Njarëja rënd ndodhi pas dite në 17 marsit në lagjen sheqi madhë të firit në sytë e fëmijëve të qiftit. Me njëherë pas e ekzekutimit të bashkëshortes, Medina ju lërgua nga banesa dhe u gjetë një ditë më voni vetë vrarë. Shkak për njarëja e rënd, dyshohet të e të bërë një zënë mes qiftit, dërsa familjarët në atë ko, deklaruan se nuk ishi në djenit të ndonjë problemi që ata të kenë pasur. Burri vuri flakën bashkëshortes e ti për së gjallin në makin në fshatin Manskuri të Kavajës. Njarja horror ndodhi të shtunën e 10 prillit kur fëllon shirja, 25 vjeqe u gjete shkrumbuar në makinë, pak metra më tutje, i vetë varu në një pëmë u gjete bashkëshorti saj Bil Shirja, 28 vjeq, i cili pasi i vuri flakën bashkëshort e suvet flijua. Viktimat ishin prinder të dy fëmijeve, një vajze dhe një djali. Shka ke krimit horror është të bërë gjelozia. Qifti ishte në prag në darje e prej më shumë se dy muash, ato di do të mbahaj seansa përfundimtare për divorcin. 54 vjeqarja Luljeta Buzo sa po kishte mbaruar seancën për procesin e divorcit në gjykatën e Elbasanit, kur bashkëshor t'i koqo Buzo, që po e priste jashtë, është afruar dhe e ka qëluar t'vidimisht me thikë dhe me pase që lojë shtater me Kalashnikov pas shpine. Sa po ka ndodhën gjarja, autori është neutralizuar nga personat të tjerë në rrugë dhe policia e arrestoi. Pas krimit 58 vjeçari ka thënë se gruaja donte që të ndahej prej tij dhe këtu kishte nisur zana fillja e konfliktit. Buzo ishte pajisur me urdhër mbrojtje për dhunën që bashkëshorti i kishte ushtruar, por kjo nuk e ndaloi agresorin për ta ekzekutuar gruan përpara gjykatës. Me ndërri bici 53 vjeqe u ekzekutua me sëpat nga bashkëshorti saj 56 vjeqar që e malë bici. Njarja rënë ndodhi në datën 7 qërëshonë në Dragustin të Librashtit, bici pas i në mënyrë horror të shoqen, Varje dhe veten, qifti patën një shërë ku situata agravojnë dërsa burri mori më pas së patën dhe që loj grua në dhomën e gjumit pas koke, duke lën të vdekur në vend. Që malbici ka qenë person problematik problematike alkolizuar dhe shpenzon të shumë parat, më herët bashkëshortja kishte kalzuar në polici për dhun. Artani Ismalaja goditi me thik gruan e ti, Klarita Ismalaja në makinë në fushkruj në datën 5 korrik. Si pasoj e plakve të marë në qafë, e reja vdik nga hemoragjia. Pas vrasje së bashkëshorte, Sartani ka të të vrasje dhe veten, por u nisë drejtë spitalit e traumës dhe kalojë rezikun për jetën. 51 vjeçari, Artani Smalaja, është kameraman dhe kishtë një biznes pran fakultetit e një in ingjenerisë së ndërtimit në krye qytet. Konflikti me styre, kishtë njësur pasi qifti do të shiste shtëpine prinderve të viktimës, pasi familia vajzës do të transferohoj në Tiran.